shkruan Frog Çupi. Në PD-n zyrtare u zhvilluan zgjedhjet për kryetar dhe sikurse pritej, u rikonfirmua Lulzim Basha për të katërtën herë radhazi. Në tri raste është zgjedhur kryetar me ndikimin e dukshëm të Berishës, ndërsa në rastin e fundit me kundërshtar të dukshëm Berishëm, por larg partisë. A është ky një fillim i ri për PD-n? Kujtojmë që Basha në daljen e parë publike përsëriti sërish fjalët "Betejë tani fillon". Nuk mund të them se ky është një fillim i ri për PD-n. Partitë janë si lumenjt, kanë vetëm një fillim. Ujrat që vijnë në lumenj nuk mund t'i quash as ujra të rinj, as ujra të vjetër. Kush do të ishte i zotit të thotë se uji që prek me dorë sot në lum, nuk është ai që preku dje po në këtë lum? Mirë, po e them këtë krahasim të partisë me lumin. Lumi si edhe partitë sjellin edhe ujë të pastër, edhe ujra të pistë. Sjellin turbulliera, mbysin njerëz, shembin ura, grabisin tokat dhe të mbjellat e fshatarëve. Këtë gjë ka bërë lumi PD që ditën kur lindi, ka shkatruar ekonominë e vendit dhe ekonominë e individit. Ka mbjell përçarje, ka prerë urat e vlerës dhe të harmonisë kombëtare, ka vrarë shumë njerëz me urdhër shtetror, ka fundosur pronën e qytetarëve shqiptar, nuk ka më zi se kaq. Kurkush nuk do me ja pa më syt kësaj partie, megjithatë ja ku është, si lumi në punë të vet. Kjo që ndodhi nuk është fillim i ri. Fillimi i ri deri më sot quhet fillimi i Lulzim Bashës si kryetar i PD-s. Ky nuk ka qenë kurrë kryetar i PD-s. Kryetari i PD-s ka qenë Sali Berisha i maskuar, herë si Lul Basha, herë si Tritan Shehu, herë si Eduard Selami e herë si Azem Ajdari. Kësaj herë Lulzim Basha u zgjodh kryetari i PD-s e para herë. Këta që shqetësohen pse Luli, në fakt shqetësimin e kanë tek uji i pistë i lumit që është PD. A do të mundet vallë Lul Basha të pastrojë lumin? Kjo është puna. Me ardhjen e Bashës në krye të PD-s zyrtare kanë dalë edhe shumë zëra kundër, përfshirë sekretarin e përgjithshëm të PD-s Gazmend Bardhi dhe disa deputetë të tjerë që dikur pështetën Bashën përballë Berishës, por nuk pranojnë rikthimin e tij në kushtet aktuale të opozitës. Kush është partia? Njerëzit që drejton Basha, këta që përmendët, Bardhi e disa të tjerë, këta e kanë mbështetur Bashën duke pasur në fytyrë një mask. Këta nuk kanë mbështetur kurrë Perëndimin, as Amerikën, as BE-n. Këta thjesht bënin sikur sepse në fakt janë Berishë të vegjël. Këta e urrejnë orientimin pro-perëndimor të vendit. Këta janë politikanë të mbrapsht ndaj interesave të vendit. Nuk ka kuptim rikthimi. Basha është me fat që këta i hoqën maskat dhe ikën vet. Sigurisht që këta janë kundër, ajse edhe Saliu është kundër dhe po shikon fundin e vet. Sigurisht që edhe Basha është kryetar me defekte, por punët erdhën në pikën që vetëm duke vënë në krye Bashën mund të kemi PD. Të vogël ajsa mbetet, por PD. Atëherë le të gjykojmë. A më mirë të kemi një kryetar të keq apo të mos kemi fare PD? Cilët do të jenë njerëzit që do bëjnë PD-n? Pyesni njerëz të rinj, sigurisht. Ndryshe, prap nuk do të ketë PD. PD-n që ishte e mori me vete Saliu, kush e di se ku ndalon. Tani nuk ndodhet më në hemisferën tonë politike. Ka artikulime jo të pakta që mendojnë se në muajt në vijim, për shkak të disa konjunkturave politike, ndërkombëtare, por edhe të funksionimit të drejtësisë, Rama dhe Basha mund të shkojnë në një bashkëqeverisje qoftë edhe në një periudhë tranzitore. Nëse kjo ndodh, në kushtet që Berisha dhe Meta nuk kanë forcë elektorale dhe mbi gjitha mbështetje ndërkombëtare, kjo është fitore e Bashës dhe humbje e Ramës, apo anasjelltas. Nuk besoj se mund të arsyetojmë me nëse. Në horizont nuk ka asnjë provë për këtë që pyesni, ndërkohë nuk ka as edhe një mundësi. E para, pse PD ende është një krijesë në inkubator, kur u bë PD për të kërkuar pushtet? Ndërkohë, nuk ka vend arsyetimi i qeverisje përbashkët, cili me cilin. Majoranca nuk ka asnjë nevojë që të bashkëpunojë me dikë tjetër. Majoranca i ka të gjitha aftësitë dhe numrat që të qeverisë pas një shqetësim. Ka 75 deputet në parlament nga 71 që mjaftojnë. Pse u dashka PD në këtë mes? Apo për të përzier kazanin e turbullirave si në vitin 1996, 97, 98, 2008, 2011? S'mund të jemi popull me fat kaq të zi. Gjithashtu, një mundësi tjetër është që Rama të provokoj vetë zgjedhje të parakoshme duke argumentuar këtë nismë me votbesim në popull për shkak të shpërthimit të disa skandaleve dhe aferave korruptive të shtrira si në kupolën qeverisëse, ashtu edhe pushtetin lokal. Nëse Rama shkon në zgjedhje të parakoshme, në kushtet në cilën gjendet opozita, a jemi para një betonizimi edhe më të madh të pushtetit të Ramës? Politika ka në themel strategji në shërbim të vendit në radhë të parë. Taktikat e vogla, si tani që jam mirë po bëj zgjedhje që të fitoj, janë mistret sloku që mendojnë njerëzit si të jem filozof. Majoranca ka në përduar punë të mëdha për vendin, duke nisur që nga turizmi e investimet e mëdha, deri tek procesi për antarësim në Europë. Si të arsyetojmë që Edi Ramës i shkrepi në kokë të thotë: "Daleni bre burra e gratë Shqipërisë, daleni pak nja 6 muaj se duat bëj zgjedhje." A kështu fantazojnë të padëruarit për të parë marrëzira politike? Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.